Jemi lidhur tani direkt me studion e Deutsche Welles në linjë kemi kolegen Lindita Arapi. Mirëmëngjesi dhe përshëndetje nga Prishtina, Lindita. Mirëmëngjes, të përshëndes Delfina, të përshëndes po ashtu Agron këtu nga studioja. Gjithashtu Lindita, përshëndetje edhe nga ne. Në fakt flasim edhe sot për një temë të cilën e kemi trajtuar, e kemi diskutuar edhe disa herë bashkë. Lindita, por ja që situata në teren nuk është që po ndryshon, ndoshta përkundrazi edhe po mbetet gjithmonë aktuale dhe jemi në kulmin e valës së dytë të pandemisë. Edhe Kosova pra ne dim që ka shifra goxha shqetësuese të infektimeve, por edhe të vdekjeve, 95 veta pra humbën jetën nga Covidi javën e kaluar. Kosova ndërkohë ka forcuar masat për të luftuar pandeminë, por prap spitalet janë të mbi ngarkuara me pacient. Ndërkohë, si është situata në Gjermani, Lindita? Edhe aty shohin që ka rritje të lartë, goxha të lartë të infektimeve. Në fakt, Agron, izolimi i pjesëshëm që e kemi gjatë gjithë nëntorit e stabilizoi numrin e infektimeve, por le të themi e stabilizoi në nivel të lartë. Një rënje të dukshme nuk ka, por të paktën nuk ka atë rritje eksponenciale aq të madhe, ajo u ndërpre. Por si ekspertët edhe politika në Gjermani paralajmërojnë, gjendja vazhdon të mbetet serioze, edhe në Gjermani nga dalë po mbushën shtretërit e trajtimit intensiv. Shifrat këtë të martë në mëngjes ishin më shumë se 13.500 infektime të reja më ditën e djeshme. Prandaj, në takimin e kancelares Merkel me krerët e landeve, ky takim do të zhvillohet nesër, nuk priten lirime të masave. Si pas ujdis që është bërë publike që tani, madje masat e izolimit, ato të izolimit të pjeshëm, le të themi, do të vlejnë deri në 20 djetorë. Pritet që do të ketë një lirim të pjesëshëm për shkak të festës së Krishtlindjeve, por në janar ato do rikthehen sërish në mënyrë që të mos kemi një val të tretë pandemie, por kjo ende nuk është e vendosur përfundimisht. Lindita, do të thënë nesër vendoset në Gjermani si do të kalojnë festat e fund vitit, a do të kemi një vit të ri me fishek zjarre apo jo? Apo veç do të ngjoj vitin të ri. Do ta shënojmë disa. Në fakt këtë vit të ri Aha. Në fakt, këtë vit të ri, Delfina dhe Agron do ta mbaj mend, por që do ta mbaj mend jo për mirë, nuk besoj sigurisht në ambientin familjar, ambienti i këndshëm dhe plot dashuri krijohet, por unë nuk besoj se do t'i kemi ato fishek zjarre siç i kemi pasur në vitet e kaluara. Për shembull, për Krishtlindjet këtu pritet që do të kalohen në rreth familjar, po në rreth të ngushtë familjar, për shkak se priten lirimet që do të jenë dhe ato me kujdes. Por për festën e vitit të ri duket se nuk ka shans këtë herë në Gjermani dhe ndalimi i fishek zjarreve është në gojën e të gjithëve, pra që nuk do të ketë më fishek zjarre. Por kjo nuk është vendosur përfundimisht me sa duket si lande dhe kancelaria, do më thënë, kanë me sa duket disa pika që duhet i diskutojnë ende, nese do të vendoset. Por, si që thash, deri më 20 djetor është mëse e qartë që hotelet, restorante do të jenë mbyllur, aktivitetet sportive, koncerte, teatrot, kontaktet personale do të kufizojnë në maksimum, madje ato flitet për periudhën pas festave do të reduktohen në maksimum vetëm 5 vetë, lejohet të takohen nga dy familje, tani maksimumi është 10 persona aktualisht. Por masat do të rishikohen pastaj në ritmin dy javor, pra siç është gjendja do të bëjmë lirim të mëtejshëm apo një shtrëngim të masave. Gjithçka varet në fakt nga zhvillimi i pandemisë dhe sidomos të mos harrojmë, po përmendja të fjalën magjike, kur do të fillojë të përdoret vaksina. Tu po, tu boj, thojnë kësoj punë, Lindita, po. Në fakt, dhe kjo fjalia e fundit, sa po e prejke, një temë që gjithë ne po ndjekim për ditë me shumë interes. E dim që firma Gjermane BioNTech dhe partneri saj Amerikan Pfizer e dha lajmin për vaksinën me efekt dhe goxha të larta, po jo. Dhe tani kanë dalë edhe kandidatë të tjerë. Vaksina është po ashtu që po thonë se janë goxha premtuese. Ka ndonjë lajmë se kur do të filloj vërtet vaksinimi, Lindita? Po, deri më tani flitej me shumë kujdes. Gjermania gjithmonë është shumë e kujdesshme në këtë, sidomos në këtë pikë. Por të dhënat me sa duket janë aq optimiste saqë vetë ministri i Gjermani i Shëndetësisë Jens Spahn dhe kancelaria Merkel e ka përmendur, ata kanë qenë gjithmonë të kujdesshëm që të mos krijohet eufori e kot. Dhe Jens Spahn thoshte në pranverën e ardhshme do të fillojmë më së herti. Ai tani është shprehur dje se planet janë që të fillojmë me vaksinimet e para që në dhjetor në qendrat e vaksinimit, të do t'jenë qendrat posaçme, pasi pritet një herë dhe leja nga Autoriteti i Bashkimit Europian për vaksinat, dhe vaksina BioNTech pra do të filloj. Duhen në fakt dhe dy vaksinime që të arrijet imuniteti. Si pas të dhënave të ministrit Gjerman Jens Spahn, Gjermania i ka siguruar më shumë se 300 milion doza vaksinimi. Doza do të ruhen në fakt, edhe kjo është diçka interesante që duhet përmendur, do të ruhen si një gjë shumë e shtrenjtë, ashtu siç transportohen parat me aq kujdes dhe me roje, do të ruhen dhe dozat e vaksinave në transport.
Çështja tjetër është se kur do të shkojnë dozat në fakt në vendet e tjera më të varfra të Europës, ku themi llogaritet si Kosova, si Shqipëria, kur do të fillojë vaksinimi aty. Ajo që është pozitive është që Bashkimi Evropian e ka premtuar një shpërndarje solidare të vaksinës, pra që vendet e pasura, në këtë rast Gjermania, të mos e ketë përparsin vetëm sepse i ka financat e forta. Kështu edhe Kosova e ka premtimin që do të jepet një pjesë e vaksinimit falas, por se kur do të jepet kjo nuk dihet sakt. Një vaksinë në fakt kjo e BioNTech është e shtrenjtë, kushton nga $20 deri në $40, vetëm një vaksinë. Lindita, të shpresojmë që edhe në Kosovë të fillojë sa më shpejt me vaksinimin, por procesi ka për të qenë gjatë, jo vetëm për Kosovën, por për gjitha vende, sepse sipas të dhënave do duhen vite që të mbarojë vaksinimi i popullsisë. Prandaj marrim rëndësi këtu edhe përgatitjet për këtë proces, të cilat do të jenë të gjata. Si po shkojnë përgatitjet në Gjermani? Gjermania ka disa javë, në fakt që paralelisht i ka filluar përgatitjet. Më thënë, me sa duket të dhënat e BioNTech-it kishte disa javë që ishin kaq optimiste që paralelisht me të filluan edhe përgatitjet në mënyrë që qendrat e para të hapin dyert që në dhjetor për vaksinimin. Po punohet si në drejtim të ngritjes së qendrave të vaksinimit në të gjitha landet gjermane, por dhe në drejtim të sigurimit të personelit, edhe kjo është një temë tjetër. Kush do t'i bëjë këto vaksinime? Në Gjermani veç personelit sigurisht mjekësor do të ndihmoj Bundeswehri, por do të ndihmojnë dhe studentët e mjekësisë. Kurse qendrat e vaksinimit do të ngrihen në holle, në salla të mëdha në mënyrë që të ketë mundësi vaksinimi për sa më shumë njerëz. Pritet që 60 qendra në të gjithë Gjermaninë të jenë gati deri në mes të dhjetorit. Ajo që duhet theksuar dhe ndoshta duhet i lehtësoj dhe ata që tremben pak nga këto teoritë konspirative është nuk do të ketë detyrim për vaksinimin në Gjermani, kështu është, por në të gjithë BE-n ai mbetet i lirë, gjithkush vendos vet. Por ka edhe një anë tjetër, është edhe ajo zgjidhja etike e çështjes, kush do të vaksinohet i pari. Edhe Gjermania, qeveria gjermane e thirrik në ndihmë Këshillin e Etikës për këtë gjë, dhe plani është që të vaksinohen të parët grupet më të rrezikuara, të moshuarit dhe ata me sëmundje, mjekët e infermierët, pastaj të gjitha ata që mbajnë shoqëri në këmbë, le të themi, policët, zjarfiksit, por edhe mësuesit. Nuk e di nëse kjo është e përcaktuar në Kosovë, po besoj një linjë tillë do të ndiqet do ndoshta në të gjitha vendet. Është diskutuar edhe këtu, nuk e di nëse ka shkuar në nivel të tillë diskutimi, po aq sa e kam ndjekë kjo do të jetë duket logjika se kështu do duhet të ishte Lindita. Edhe ne gazetarët duhet jemi aty se duhet ta mbajmë të informuar opinionin apo jo. Po Lindita, normalisht ato kategoritë më ndjeshme kanë prioritet. Pa tjetër, dhe ndoshta dhe në Kosovë paralelisht duhet të kënë filluar përgatitje dhe kjo është një temë shumë e rëndësishme në mënyrë që të filloj vaksinimi dhe të japim fund kësaj drame që kemi një vit gati që po e kalojmë të gjithë. Paj mjetët, mos presim veç lëmosha, po ja, veç të mos presim veç ndihma sa përcaktohen të zëmë shtetet ose bëja në rasin konkret për t'indarë për Kosovën. Faleminderit shumë, Lindita, për të informacione. Shumë faleminderit.